Po. Jep, në jo si të familje. Se së ndëjohet, mund të shëllime familjes të sajt. Baba jo dhe mamaja jote, e kishë njërë Lelën dhe baban dhe mamane e sajt? Po. Korrika, po në gosh nuk më kujtohet njëri, ata ishin në Shqipëri. Te shpia juaj? Po. Mund të shë, në përvitën e pritin që do rinë të vlaj i këtej, në sa që nuk ishte punuar e kësho, dhe në sa kuptova unë të shumë i më zidër. E fëmijët e donin baban? Shumë, po. Për kote funet, djali madhe fëllëj të lagohej, pasi në sa dhjën ata më thonin që mos afrohej të ka e dhe nuk i fliste. Unë më të vërtet nuk e di nëse e arma ose zyshja e saj, por dhe du thëmë viktima ose e arma viktimës, mund t'i flisin që keq për blaban dhe a i madhi nuk afrohej të tjilës 10 vjetë. Në sa të i vogi të në kuptëm që nuk mund të rrinë të bata, qante, ku një kishë babaj qante. Mamaj e jote tani babaj, qa gjende janë? Mamaj e babaj përzorën një gjende shumë të në zhjetarë. Vla jot tani ka marrë dhe nipin tënde, ka marrë me vete të voglin. Edhe është, nuk e gjendot as policia si një. Ti qa thot për këte, do me thënë, qa do t'i thosh vlajt, po i fole? Ti dhe dërzohet, pa, ti dhe dërzohet. Jo, ti dërzohet. Ti dhe dërzohet atje. Por, në të dikën frikë se mos dhe barrarin dhe t'i bëjnë kërë të datë policisë. Po, dhe t'i lutë është që të dërzohet vetë, të shkojt të dërzohet atje. Janin të lërë në shkijë dhe shkojt të dërzohet.